futbolu nis mati, viti 1940, unis, viti 1930, unis kampioni botnor. Viti 1960, 30 ma vonë, unis shtetet evropiane, kampioni evropian shtetet evropiane, së kushtash që jenë të lu shtetet evropiane. E ka 4 vjet e din gjithë kush luat kampioni botnor, ka 4 vjet kampioni evropian. Ligat evropiane luat më të këto ligat evropiane e. Për cilës mosh ndjek futbol? Unë ja kom njës pej vogër, kërëm kon e krej kom pos marak futbol, kom pos marak futbol, po s'kom mujtë më regjistru, s'kom ditë kom regjistru, edhe a kom përcil krejt ndeshet e krejt i ti e rezultatet i dush shumë futbolin, i dush shumë futbolin. Që kjo shtetet evropiane që ja ka njës tash me lue, ja ka njës viti 1960, ja ka njës Rusi, Jugoslavi. I pari kampion botënor, vitin 1960, Rusi, Jugoslavi, e ka mujtë Rusia, Jugoslavi në 2-1. Dhoma ati flet për entuziasmin që ka mbi futbolin, ku çdo cep është imbushur me fotografi të ekipeve të futbolit. Përveç saj, ai njihet edhe si koleksionisti shumë revistave të futbolit, të cilat vazhdon t'i ruaj e t'i shfletoj her pas here. Kom biljeta 72-s, kom biljeta Argentina, kam me buhet orën kejt në për stadiona, kom biljeta këtu kejt, veç biljeta kam album, një, dy ta. E do futbolin, më shku mas Prishtine, ka si më shku do futbolin shumë. Kret, kur du hi në stadion Prishtin, kur du hi u shtraj, kret biljetat, asë në kejt që t'i kom biljetat, kret nuk ti që në zhjetën biljetat në telefon, në internet, kret biljetat i kam shtu kejt që kalu Kosova.